Një obor i mbushën me qanë. Pak bëjnë zhurm sepse janë të tillë, mirë po forca dhe besnikria e tyre është e jashtëzakonshme. Të këtë kush e kishë paramenu në shto për një 5-10 për një regjisuri me u shëndru në kultivus qende. Vazhdoj të mbjetë më regjizor dhe kultivusi diltarve i lirë jam që nga moshë o 5 vjeqare. Kur përhet par jam shëqru me ta, po tash jam mënyrë pak ma serioze. Por ndryshe asë njëherë s'kom nejt pa një diltar i lirë. I kom edhe me emra diti daia i fundit, para se me i pas këta. Edhe tash i kom një 17 ekzemplar, këtu i kom një 13, se cilë është maj veçanë se tjetëri. Pse ki vendos me majt deltarin? Pse bash deltarin? Është autokton, është duke ju bu një padrejtësi shumë e madhe, racave, sortave, caktume të racës e deltarit i lirë. Janë në zhduke disa prej sortave kryesore të deltarit i lirë në Kosovë. Dhe me thonë nuk ka vetëm një sort? Ja, janë disa sorta, gjithë janë deltar i lirë. Shtetet fshinje disa prej deltarve tanë i lirë i kanë certifiku në shëshatën kinologjike të Evropës me sadi, Balkanis, ku di që shkone. Dhe tash tek ne ato kanë filluar të zhduken. Unë i kom ledhë ato ekzemplarë në krejtë Kosovën, edhe kanë fillu me i shumëzu tash. Dikon edhe një dy muaj filloj me shumëzimin e tyre, edhe me shpërdarin e tyre me kontrata. Falas me kontrata. Falas? Falas, po. Se falas? Po falas që me i motivu, me i marë, me i majtë, me i rritë, me i zhvillu, me i kultivu. Jo vetëm një sortë të deltarit i lirë, cila është standardizuar, po edhe gjitha këto sorta që i kemë këtu, tash do t'i shohim me radhë, edhe do t'flasim për se cilën duke fillu për i kësaj këtu që është e bardha, që është kultivu në Kotar, në oborën e mbretreshës të Ut, është një deltar tipik me gjitha tiparet e deltarit, që është krejt i bardhë, pa asë një pikë, vetëm majnë hundë, zezë, sytë dhe putrat. Është ekzemplar i tretë që unë e kam, është merite Luan Gjemajlit dhe komandant Lullit, që kultivojnë këtë rasë që sa vjetë, dhe mu më kanë dhënë dhuratë këtë ekzemplar që e ka emrin Molosa, edhe i ka vesh 40 ditë. Është kula, cila është marrë në istok prej Albanqetës. Është alfa, që është marrë në dragash prej Ragib Fazlis. është ulkonja, që gjithashtu është marrë në dragash. Ati e mrena është argjira, një ekzemplar i ashtë zakon shëmi deltarit i lirë. është rudi, që është marrë në opoj. Shkaba, që është marrë në restelit, të ajt bazda dhe resul balje. Njën dy ekzemplar atje që i kam adoptu. Dikush i ka gjujt në shesh dhe janë tipik deltari lirë, po i ka hu. Është atja Rushani që e ku marrë të syllë Krasniqi në Raushesh. Edhe është ekzemplari maj mini deltarit i lirë që themon, që ma ka mundësua Grën Berisha, është një mrakli i arzakon shumë, është krejt e zezë me një lartë bartë në... Kjo është Troja. Janë të moshave të ndryshme, ma e madhja është Alfa, i ka 11 muaj, edhe ma ndej 7 muaj, 6, 4, Shkaba i ka 6, e gjysë 7, Rudi i ka 9, edhe kështu me radhë. Por pse e vënd të veçantë deltarin i lirë nga racat tjera? Deltari i lirë ka shumë specifika që e bojnë të veçantë. Disa prej tyre që unë për cilat unë e du... Absolutisht jo. Është në rrasët e pakta të qenve, të cilit... Troja, hajde Troja!
Më shëngu djolin. Pra është ndërracat e pakta të qenve të cilët nuk ka nevoj për dreshur. Veprojnë si mbasi inteligencës. Momentale, ata e detektojnë raportin e jo me mua me njerë, edhe nëse i lëshoj tash, kur ti lëshoj, që do t'i lëshojnë, as nuk ju sulmojnë, as nuk kanë kur farë nevoje për kur farë dresure. Janë qenë që të cilët jetojnë mrena teritorit tyne, edhe nuk e lëshojnë teritorin, nëse jo hapë derën, nuk dalin jashtë teritorit tyne, nuk pranojnë me u tjetërsu, reagojnë në situatë, reagojnë gjithmonë në mënyrë korrekte me ato që është e nevojshme, nuk janë qenë agresiv apo qenë që vrajnë pa nevoj, luftojnë deri në fund, luftojnë deri në vdekje, për me mbrojt teritorin e tyre deri në vdekje. Kulla! Cool.